Gjatë pandemis, njerëzit po përdorin teknologjinë si kur më parë. Për punë, shkolla dhe vizita tek mjeku, për të shem pran familjes dhe shoqërisë. Për të mira, për të kesh, ky vit ofroj mundësin për të parë nëse teknologjia mund të luaj rol edhe më të madhë në jetët e njerëzve. Pa diskutim që për miliona njerëz teknologjia ishte shpëtimtare. Eric Ries është një supermarës që ligjeron për inovacionin. Në fillim të pandemis, ai u entuziasmua kur pa kompanitë e teknologjisë që veprua në përpjekje për të ndihmuar. Në pranver, kompanitë Google dhe Apple krijuan një partneritet historik që përmes telefonave inteligjent njerëzit të njoftoheshin nëse ishin ekspozuar ndaj virusit, por më pas projekti ngeci. Si rezultat i kësaj marrëdhënie, u krijua një program telefoni që filloi në dhjetor në Kaliforni. Ne duhet ta konsiderojmë gjithë këtë përpjekje si të dështuar, sepse u desh shumë kohë gjatë për të krijuar këtë aplikacion. A mund ta besonit në fillim të krizës nëse dikush do të kishte thënë se më shpejt do të zbulohej vaksina sesa aplikacioni ekspozimit? Njëra është përpjekje gjigande e shkencës, ndërsa tjetra relativisht e lehtë. Kjo erdhi si rezultati mungesës së koordinimit midis qeverive, mungesës së mirëkuptimit në çarshet teknologjike se kush merr vendime në nivelin lokal, thot zoti Ries. Ne jemi mësuar me një model të punuari vetjak nga zbulues të rinj dhe nuk bëm punë të mirë. Kameka Dempsey është antare grupit punues të teknologjisë për COVID-19 me qëllim që të krijojë lidhje midis kompanive teknologjike dhe qeverive. Pabarazia, thot ajo, ishte pikë lëkundje gjatë pandemisë. Keni njerëz në zona rurale që nuk kanë çasje në internet, shihni njerëz që nuk kanë laptop, telefon ose tableta për çasje në mësim dhe punë në internet. Pandemia, thot ajo, vuri në dukje pikat e rëndësishme të teknologjisë. Teknologjia sot në mes të kësaj pandemie po kthehet në zemër të zbulimeve të mëdha. Ato lindin nga nevoja për zgjidhjen e problemeve të vërteta të dikujt në nevojë. Kompanitë më të mëdha teknologjike mësuan shumë nga përgjigjja kundër pandemisë. Si do të shfrytëzohen këto mësime, mbetet të shihet në vitin 2021.